Nga kjo kodër, nisi jeta që në shekullin e 4-të, për të mos u ndërprer deri më sot. Në për këto rrugica, historia ka kaluar vrullshëm. Kulturat janë ndërthurur në çdo detaj. Berati, e qyteti i një mbi një dritareve, edhe sot, si 2400 vjet përpara, të manit. Jo vetëm për arkitekturën e cila ka gjurmë bizantine, romake dhe otomane. Por qyteti bardhë të manit për pozicionin geografik. Të rralla janë qytetet kaq të vjetra në botë. E aq më pak të kenë dekor dy male madhështore. Tomorin dhe Shpiragun. Në mes, Indan Osumi. Legjenda thotë se dikur këto dy male ishin vëllezër. Të dy u dashuruan pas një vajze të bukur të quajtur Osume. Tomori u nxi kur e mori vesh se i vëllai ja donte të dashurën. Me shpatë e preu copa-copa të vëllain. Nga ana tjetër, Shpiragu e godiste me topa. Vajza që i donte të dy u mbyt nga dëshpërimi. Me lotët e saj u krijua lumi Osum. Që nga 2008, kur Berati mbrohet nga UNESCO, vizitorët janë shtuar, por vetëm në muajt e ngrohtë. Në dimër, ky qytet fle. Por jo për shumë kohë. Beratasit po kërkojnë mënyra se si t'i sillin turistët edhe në dimër. E për këtë po kapen fort pas legjendave. E misticizmit që rrethon malin e Tomorit. Fuqisë mbi natyrshme dhe energjisë pozitive që mbart. Bektashint besojnë shumë në fuqinë e këtij mali. Betimi për Baba Tomorin tek pelegrinët është më i fortë se betimi mbi Ungjill apo Kur'an. Besohet se Tomori ofron fuqi të jashtëzakonshme. Në breza është njohur si foltorja e perëndive.
të ngjitesh tomorit me The Board është dhe sfida më e bukur. Më e pazakont, që nuk është guxuar asnjëherë nga turistët. Të vetmit që duan të thyen dhe mitin e të pamundurës është një grup njerëzish që kanë krijuar Aktiv Albania. I bashkohemi këti grupi tek Castle Park, një nga hotelet e kthyer në pikë takimi për të apasionuarit e sporteve aventureske. Është ora 4 e mëngjesit. Në udhëtimin ton, do të na shoqëroj Fation Plaku, i cili i është ngjitur dhe malit më të lartë në botë, Everestit. Igli Pustina, udhëtar në përbot i sporteve ekstreme. Ardit Muhaxhiri, operatori që do të xhiroj udhëtimin. Zamo dhe Almas Pathara, të cilët janë dhe organizatorët e ngjitjes së malit të tomorit, në një mot kur dëbora kalon një meter. Në grup janë dhe disa vajza, të cilat kohët e fundit, fundjavat i kalojnë duke bërë ecje në male. Përveç Fationit dhe Iglit, të gjithë e kemi udhëtim për herë të parë në një mal me dëbor. Pa u nisur, na jepen disa këshilla të thjeshta. Në udhëtim do të kemi edhe tre foristrada që mund të përballojnë rrugë mali me dëbor. Ngjitja me bordë, ngjitja pa bordë, domethënë ka ato ndryshimet e veta, ka bukuritë e veta, por mua mali më jep një ndjesi fantastike kur është me bordë. Aty me vërtet më pëlqen, sepse mali, domethënë drejtin kam qejf që të ngjis me bordë, sepse bora më jep një ndjesi të paparë. Ekti Valbenia është iniciativa më e re e Albania Rafting Group. E kuptoj. Qëllimi dhe synimi i kësaj kompanie është që të punësoj sa më shumë guida vendase dhe të përfshi sa më shumë biznese lokale, qoftë në kulinari, qoftë në njësi akomoduese. Synimi ynë është që duke përgatitur paketa shumë ditore, jo vetëm që rrisim netët e qëndrimit në të turistëve në Shqipëri, por në për këto paketa marrin pjesë shumë guida lokale. Ku shkohet mal, shkohet i vesh i armatos, nuk thuhet që ha se po e lej. Se nuk i dihet mali. Nuk i dihet mali. Ndodh që xhestu janë mal dhe pastaj ngatron rrugën, mund të bish në gremin. Wow. Por tomori është mal i bukur, por në Alpet e Shqipërisë ku prishet moti nuk bëhet çka. I pse e futur sporteve të tilla? Kur mund të rrihen në një kafe për shkak në Tiranë. Po sepse mua nuk më pëlqen të rrinë në kafe, është shumë monotone. Më pëlqen që të rrinë në natyrë dhe më pëlqen të kjo qasja me natyrën, sporti me hiking, shumë aktive, shumë sfiduese, po më shumë pëlqen sfida për të arritur diçka dhe ngjitja në mal është goxha sfidë e madhe. Të gjithë jemi për të përjetuar këtë sfidë. Dhe sfida nis që tek kilometrat e parë. Rruga e makinës që të çon tek teqeja Bazaliut është e gjitha e mbuluar me dëbor. Dëbora është më shumë se një metër thellësi. E veçanta udhëtimeve të tilla është se vështirësia i bën të gjithë njerëzit bashkë. Se cili ndimon që makina të mund të çajnë rrugën. Zinxhira e çaj të parës. Edhe pse nuk e dim se si do të vijë udhëtimi, kjo nuk shqetëson askënd.
Këtu jemi në një moment ndalimi, pasi është shumë e vështirë të hecet me Foristrada në rrugën që të çon tek teqja e Abaz Aliut. Por ne na duhet të vijojmë këtë pjesë rruge me makina, pasi rruga nga këtu deri në majën e Kulmakut, ku ne do të shkojmë, është shumë e gjatë dhe nëse nuk shkojmë deri tek teqja me makina e bie që sot të mos kthehemi dot. Po vendose zinxhirët dhe ajo që të bën përshtypje është sa alpinistët, kur hasen në situata të tilla, ndihen shumë të egzaltuar, bile me zi presin, pavarësisht se këto situata në një të ftohtë të tillë janë të padëshirueshme për ata që e kanë për herë të parë ngjitje në mal. Pa tjo, mund të dija që ishe vetëm alpinisti, ose dija pastrojnë dhe porë me lopatë. Po që ato dhe, është pjesë alpinizmit. Edhe kjo është pjesë alpinizmit. Po, pa tjere, pa tjere. Dhe ti përgatitur dhe për situatat pa parashikuara. Po, për kjo situata e parë, parë se të përbalësh me malin, kjo situata parë që do përbalëme. Aventuar dhe bënd në gjitjen akoma më të bukur. Po të shkonte rruga vaje për shkakun për ty do ishte ndonjë gjë. Do ishte kështu një ngjitje zakonshme, ndërkohë ku ka të papritura e bën akoma shumë të bukur. Edhe këto janë ato që mbajnë mend mal. I mësuar, ha? I mësuar trupin. Edhe nuk është problem. Kështu nxehën dhe duke heq borën edhe tani. Nuk ftofesh. Jo, s'ka vënë fare. S'ka vënë. Rëndësi ka mos ketë erë, po pa ti erë normalë duhet vesh diçka të nënë, sepse era i ullë direkt në mëratur shkon në minus. E dhe ta. Po në gjithë të është djelë dhe s'ka erë, me këtë arri dhe në majë dhe pa problem fare. Ty me të lënë e hapë rrugën me lopatë deri te Maja e Kulmakut. Jo, ja, nuk ke problem. Ti do vazhdosh trish me bukë të shkurtra? Po, po. Në qo se s'ka e rëqu, normal. Pa problem fare. Jo. Por eve, u të zhvishëm ja, po. Edhe ju vetë, do më thënë, sa po të filloj ecja, do e shikoni që do në dzefin dhe duhet ishtë një patjes, sepse s'duhet të bëni me djerës. E kuptoj, kjo është sekreti, do me thënë, do malu duhet të bëni me djerës. Po, po, në qo se tje, duhet të ishtë një robë, do më thënë, dhe tjesh mje. Normale që mund të arrish dhe aty dhe sa të ftohesh. Mua mundu ka shumë e vështirë në borë. Jo, jo, në borë është një kënaqësi vërtet. Mali e bukurinë e ka në borë. E qartë. Kështu që kënaqësi do ta shikoni nga teqja deri në majë, domethënë, sepse është një ngjitje spektakolare. Spektakolare. Në çdo pikë të malit të Tomorit, pamja është mbreslënëse. Nuk është e thënë që të ngjitesh në majën më të lartë. Me zinxhir arrim të afrohemi deri tek gjurma e Abaz Aliut. Po, po, këtu anë. Në folklorin shqiptar, mali i Tomorit është i lidhur me figurën legjendare të Baba Tomorit, imagjinuar si një gjigant i vjetër me mjekër të bardhë dhe të gjatë. Sipas folkloristi gjerman Maximilian Lamberts, Baba Tomor është mbetja e një hynie ilire. Sot ky vend është një destinacion peligrinazhi për fembek tashiane. Gojdhënat flasin se Abaz Aliu
ishte në fluturimin e tij mitik, ku dhe ndaloi përfundimisht mbi tomor. Në unë njësë të makina. Po, që është planin? Po. Hecim kom neve? Azamo, të makina. O Fation! Nga këtu, udhëtimi jënë do të filloj më këmp, por jo me këpucë të zakonçme, por me këto këpucë që janë të veçanta që njëhë si këpucë dëbore. Po të shikoni, kanë formën e një varke dhe janë të krijuara në mënyrë të tillë që të mos e lënë këmbën që të futet thellë në dëbor. Le të shpjegojmë se si funksionojnë. Nuk është e lehtë të veshësh një këpucë dëbore, por natyrisht nuk është edhe shumë e vështirë, ka disa teknika të thjeshta. Ktu është një pjesë e cila rregullon numrin e këmbës. Nëse kjo hapet, rrotullohet, kjo shtyhet sipas numrit të këmbës. Në këtë moment është për një këmbë të numrit 37, por nëse shtyhet më tutje, shkon deri tek një këmbë me numër 45. Majën e këmbës duhet ta përfitosh me majën e këpucës, pa. Po ta shikoj, ti e ke snow shoes-in më të madhe se numri jot, kështu që do ta heqësh përsëri këmbën. E kuptoj. Nuk kam arritur dot ta çeke 37-a. Imagjino se sa e vështirë është të bësh provën të këpucët e dëborës, bëhet fjalë për një teren të vështirë, ku temperaturat janë të ulta, nuk është shumë e lehtë që të lëvizësh këto tipe kaçavidash që e zvoglojnë apo e zbadojnë këpucët. Prave ka më të malë. Alma, për para se turistët të vinë për të praktikuar këtë loj sporti ekstrem, ti me numrat e këmbe. Po. I pyet në telefon ose një mail, qa numra është këmbe? Kjo është pjesa më rëndësishme në këtë udhëtim. Numri këmbës, të dihet. Këpucët e dëborës janë të dizenjuara për të mbajtur peshën e trupit mbi dëborë. Modelet e këpucëve të dëborës janë të shumta. Në të kaluarën, ato ishin të domosdoshme për ata që bënin tregti në zonat të thella malore apo gjatarët. Mendohet se për herë të parë, këpucët e dëborës janë përdorur para 6.000 viteve në Azinë Qendrore. Ishin Kaukazët ata që krijuan këto këpucë me lëkurë dhe dru. Në shekullin e 20, ishin indigjenët e Amerikës së Veriut, të cilët krijuan këpucët më të sofistikuara. Por nga erdhi emri këpucë dëbore. Emri mendohet se u vu nga francezët rreth viteve 1600. Ata fillimisht i quajtën raket dhe më pas këpucë bore. Nga këpucë nevoje, tashmë këto këpucë përdoren nga të apasionuarit e udhëtimeve në male, ku dëbora kalon 1 metër. Në ato vënde ku nuk ka pista skijimi dhe teleferik, malet pushtohen letësisht me këto këpucë, të cilat i krijojnë çdo moshe mundësi të ngjitet në mal.
dizajni i snow shoes-it kanë ndryshuar. Ta. Nga kornizat e drurit, ndërthurura me coha të përdredhura, kemi arritur në ditët e sotme, në këtë forum, pa, më fine, po, ndërthure metali let, plastika dhe cohat prej sintetike. Sintetike, e kuptar. Shikoj këtu që ka dhe një një thik. Këto janë gishtat e snow shoes-it. A, gishtat. Dhe borës në shqip. E bugër, pra këto këput ka dhe gishtat. E bugër. Bojnë më të thjesht dhe më atletike esjen në dhe borë. E kuptar. Këta shikojmë. Aha. Edhe pjesa e mbrapme është e lëvizshme. Wow. Është elastike. Si në lane. Sepse kjo mundëson lehtësisht e që në të borë. Atëre ne do bëjmë një udhëtim fantastik, do të notojmë, do të lundrojmë në borë, por pa na u lagur këmbët. Vazhdojmë atëre ta veshim këtë këpucë magjike, që më ngjan me këpucën e Irushës, pasi do dhe ndim për t'u veshur. Pasi e bure e këmbë, duhet të shtrëngosh aq sa duhet litarin këthe, po, dhe pjesën të qapa e këmbës. E kuptoj. Tani, kështu mund të ecim, ë? Po, ujin duhet edhe që të përshtatme, në fakt. Pa. Duhet të janë këpucë të borë, pantalona. Ua, shumë interesante, nuk zhytem në borë. Dhe pa tjetër duhet të kemi edhe shkopind. Kjo pjesa e ndimon shkopin të mos zhytet thellë në dëbor kur thellësia është e lartë. Nisemi, shpresojmë të mos na bjerë ndonjëherë tek atje te Maja e Kulmakut. Maja e Kulmakut është në Farajs. Pastaj të mori është edhe mal shpirtëror. Do marrim energji pozitive. Energji pozitive. Ndikimin e zotave. Kam përshtypjen që sot Zoti është me ne sepse dielli po na shkëlqen fort dhe po mduket pranverë. Po, patjetër. Vazhdoj. Rregulli numër 1, asnjë nuk del përpara guidës. Nëse ndonjëri ka një problem të trasit, kemi një problem, domethënë do ndalojmë, rregullojmë atë, edhe do vazhdojmë ngjitjen. Një person duhet që të rim brava që të mbledhë grupin. Do rishtij kjo? Po. Do vazhdojmë në ritëm të ngadalë. Edhe në basi 10 minutën, në qofë se do keni vapë, do ndalëm dhe do eqim në një robë qofë se bëni me djerë. Vazhdojme? Keni shumë bonë, a? Keni gati një nëta për të gjithë. Ecja me këpucë dëbore fillimisht duket e vështirë. Rregulli kryesor është që të gjithë të jemi njëri pas tjetrit. Të ruajmë ritmin. Nuk nxitohet. Por, asë nuk mund të mbetesh në vënd. Nëse dikush mbetet prapa, grupi është i detyruar të presë. Guida është ai që komandon ritmin dhe gjën shtegun. Parë. Gjetja e shtegut në dëbor nuk është e lehtë. Terreni duket i njëtrajtshëm. Një shteg i gabuar mund të të çojë në humner. Mali i Tomorit ka terren të vështirë. Gropa të thella që syri nuk t'i kap në dëbor. Por ka edhe humnera. Ecja me këpucët e borës duhet të jetë një ecje jo e shpejt, nuk është ecje e vështirë, por e mira është që se cili të ndjek njëri tjetrin, pra të ecim në gjurmët e njëri tjetrit, pasi çdo gjurmë e re e lodh atë person gjatë ecjes. Dhe e mira është që të ruajnë energjitë, pasi është vetëm fillimi i rrugës.
Na presin 2 orë rrugë për të mbritur deri në majën e Kulmakut. Ajo që she, e duket si ëndër. Bardhësia dhe shkëlqimi i diellit krijojnë një imazh të mrekullueshëm. Ka gjë më të bukur se sa të shikosh një dobor të tillë e cila duket sikur ka miliona e miliona yje. Është reflektimi i mrekullueshëm i diellit. Dhe sa më shumë që ngjitemi, aq më shumë ndjejmë energjinë pozitive të këtij mali, kemi lënë mbrapa të gjitha streset, ngarkesat dhe e vetmja gjë që kemi në mendje është të vijojmë rrugën për të shkuar në final. Tomori është mali më pozant në Shqipërinë e Jugut. Ai ngrihet vetmitar. Nuk ka mal tjetër që t'i bëj karshillëk. Nga të gjitha pikat e tij, ke mundësi të shohësh gati gjysmën e Shqipërisë. Kjo e bën atë madhështor. Të fuqishëm, por edhe të frikshëm. Ky mal ka maja të thepisura shkëmbore. Edhe nëse është mot i mirë, stuhit janë të befasishme. Fuqia që të jep ky mal është e jashtëzakonshme. Që nga antikiteti, Tomori është përfituar si Olimpi i Shqiptarve. Shtëpia e zanave. Orakulli që parathot të ardhmen e kombit. Tomori e njihet si selia e muzave të maleve. Për rilindasit, Tomori ishte kishe Shqipërisë. Mal i artë dhe froni perëndisë. Andon Zaku Çajupi do të vijonte vargjet. Te këti vini njerëzit që moti për të mësuar se çurdhëron Zoti. Malin e Tomorit, madje kanë krahasuar me varkën e Noes që shpëtoi njerëzimin. Ky mal ndodhet mbi ujë dhe mendohet se poshtë janë rreth 100 burime. Pas besimit pagan, krishterimi e zuri vend në Tomor. Wow. Ndaj rrugës përmenden etiketime vendesh, si Shën Ilia, Shën Vlashi, Shën Maria dhe Shën Pietri.
Dezardit. Me pushtimin turk dhe ndalimin e bektashinve, ky mal mori dhe emri Baba Tomori. Shpëtove? Si të duke në gjyrimet në dobor, e kështë provuar në njërë? Kisha provu me gjyru, po jo kaq shumë kështu. Jo kaq shumë? Jo. Si duket në borë? Ku ndryshon gjyrimi në borë me gjyrimin pa borë? Po, gjyrimi pa borë nuk ka borë. A shë vështirë? Jo, vështirë, pak ma vështirë puna... Ja dhe këtu në pak komplikuara me hecën borë, si nga... Këta? Është pak e thellë borë, dhe prandaj... Pak ma vështirë, edhe ftohtë. Ne për ne është vetëm gjysmë metri se këto së lënë të shkosh më poshtë, se këtu më duhet të shkosh më shumë se gjysmë metri. Gjysmë metri. Sa që do e dalim? Do e dalim. Do e dalim. Iglo. Si vajti? Super. Ti përvetë edhe gjyra. Po. Ti ke eksperjenca edhe si alpinist. Po. Ke qenë në Everest, a? Po. Por dikur, o jo tani me këtë bark, sigurisht. Por, duhet vish shkopi, raketa, pa. Pus mira, veshet mira. Po t'kesh veshet mira, s'ka si problem. S'ka si problem. E kalon mali. Ganxat, brënda. Po ganxat pëse? Duhet se në rast reziku, me thënë, që ti vjen helikopteri, do të bëj të ngrejve, thënë. Në kam edhe veshet që imbragatura. Do të ngrej helikopteri? Pa. Do me thëmë po të këshin pas një rezik në sot, vetëm ty do të të ngritë helikopteri. Ok, qëndën ti me mraba ke, një paket pëndimat shpeta. Wow. Ke, dy kompletën radios, ke një çakmak, pa. Një birbil, pa. Një lampë emergjente që duhet pulsoj pap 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 pap, që po të zunata që ti të lokalizojnë tjera që të shëfë që e lampë e gjonë, edhe... dronin, që dronin nuk e ndajmë se na duhet. Na duhet për emisionin. Në fund të udhëtimit, kupton energjin pozitive që ke marrë nga ecja në dobor. Të gjithë ndjehen mirë për sfidën që kaluan. Emocionet që morën dhe imazhet e ralla që fiksuan në memorie. Këtu jemi në fundin ton të udhëtimit në për dobor. Ishte një eksperiencë shumë e bukur. Natyrisht në fillim të duket e vështirë dhe e pamundur, pasi ata që e kanë për herë të parë ju duket e vështirë ecja me këpucë dobore, me këto këpucë të çuditshme fillimisht, por më vonë kuptuam që këto janë pajisjet më të domosdoshme në terrene të tilla. Ky udhëtim do të jetë pjesë e guidave në të ardhmen e me qëllim që njerëzit këtë mal të mos e vizitojnë vetëm në ditët e shenjta ose në ditët e verës, por edhe në ditët me dëbor nëse duan të marrin një emocion të parueshëm. E që përjeton ti pasi kthesh nga mali, që ndryshon në jetën tënde kjo gjë? Jam më e egzaltuar, kam më tepër energji, më tepër vetbesim, tjep shumë mali, tjep më vërtet shumë vetbesim. Është një eksperiencë më vete, kur bërë një mali duket si kur ke bërë shumë. Është proces meditimi dhe vetë zhvillimi, kështu e shikoj. Thank you.
Kjo është makina më interesante në zbritje pasi të tërë djemt. I kemi hypur sipër, ndërsa vajzat ja futur poshtë. Në fakt kur erdhëm me tre forestrada, po për shkak të terrenit të vështirë, vetëm njëra mundi të rezistojë për ta kthyer mbrapsht. Apo jo, Zamo? Kjo është vetëm që ndroi kjo heroike deri në fund. Deri në fund, ti të tjera të prishën. I kursyet. Që mos të dëmton. Fation. Urdhro. Mirë. Shumë mirë. Kështu bëj gjithmonë kur ikë ti, hyj pas makinës. Këto janë aventurat e këto mbajnë mend, aventurat. Ëh, jo 30 cm dilet makinës. Çdo njeri ri brenda, po jashtë është. Nuk e ftohtë është. Minus 5! Jo, jemi mësuar, nuk ka problem. Pasi ke ecur të paktën 3 orë, gjëja që ndronë se cili prej nesh është ushqimi edhe një vënd për të ngrohur. E kush në gjitet në të morë, vëndin e pushimit ka Beratin. Vera është ajo që ka pritur dhe përcjell me qindra turist, të cilët të lodhur me zi presin të ushqen nga duart e saj. Kjo quhet mish me ve. Mish me ve, janë dimërore. Ani, kjo është gati për ta hedhur në taft. Vera gatuan çdo pjatë Beratase. Nuk ka bërë shkollë kuzhine. Sekreti i suksesit të saj është pasioni për gatimin. Kemi prau vezë dhe mjellin bashk. Dhe edhim pak. Dhe përzijem të gjithën se është vezë me pak mjell që kjo tavë lidhet i temi neve, e këpëto? Kjo tavë quhet mish me ve, sepse ve, do me të nësh veza, do? Veza, mishi, qepa, të gjitha. Të ta mi e qojmë tavë, e pjekim me saqë. Berati, me historinë e lashtë që mbart, ka fuqin të tërheq shumë turist. Mish me ve. Ndërthurja e paketave turistike në këtë qytet, me udhëtimet në tomor, krijojnë takimin më të përsosur të mjedisit natyror, historisë, kulturës, kuzhinës dhe fuqisë mistike që rrethon këtë qytet të lashtë. Ja, pra, të më thënë, do maqi i themi ne.
tava me qep me mish qengji. Ja dhe kofsha e qengjit me përshesh, me ara, me spec. Iglo, si vajti? Super. Super. Gjirove? Nuk u blokua droni? Ka është pluga për tiron të re. Ardit mirë jeti? Mirë. Kujdesi. Për mërkullim. Imi të malit të morit, nuk ka mikrofe. Shkështemi në vresh, ta? Oh. Shumë e ladhshme, po shumë e bukur. Pas gjurme të juve që ishtë këthy. Po, u këthym. Unë ja rasa drejt, pastaj mori Fationi telefon. Gjurë, sa këthym? Këthym. Mirja? Unë jam super, por më të ka shruhe për dirën drejt. Po, do ikë tiran të një? S'kemi më rting tiran, po. Do rrim tuk e malit të morit, të dhe e cim bar. Super. Shumë bukur. Brënda është me sopë, me kondicioner, me konta. Vetëm muzikë, DJ nuk kemi, DJ. Po. Zavo, DJ, duhet DJ këtu. Apo këtoj vetë. Sot ishte një ditë fantastike, sepse patëm rastin të shikoni një lebur të hegër, gati 10 metra largë nesh. Wow. Dhe pastaj gjurmë ujqërish dhelpre 10 hegra. Aventur në malin e Tomorit. Aventur në malin e Tomorit, të vendojme dhe për titullin. Po kapim edhe perëndimin në avashavesh. Po kapim dhe perëndimin në Tomorit. Do ta kapim dhe perëndimin. Wow. Do ta kapim dhe perëndimin. Të tëra do i kapim. Është top far, është top far. Jagus. Mirë. Ej, gjuva ti.